Mungesa e sinjalistikës në rrugën e fshatit Hotiri në njësinë administrative Rrethina vjen të jetë një problem të shqetësues për banorët. Shpejtësia e lartë me të cilën lëvizin automjetet vënë në rrezik jetën e banorëve, por edhe kalimtarëve të rastësishëm. Mungesa e sinjalistikës në rrugën e fshatit Hotiri në njësinë administrative Rrethina është kthyer në një problem serioz për sigurinë e jetës së banorëve. Përgjatë gjithë rrugës mungojnë tabelat e limitit të shpejtësisë. Kjo bën që drejtuesit automjeteve të abuzojnë duke lëvizur me shpejtësi teje të lartë, edhe kufizuesit e shpejtësisë sipas banorëve nuk janë të mjaftueshëm, të cilët shprehen se përballë kësaj situate ndihen të rrezikuar çdo ditë, kryesisht fëmijët apo edhe të moshuarit. Po, normalisht problema kur këto shka sinjalistik përpon fëmish, përpon plesh, bagtish, se a shatë kjo kryesorja jenë. Po ti pa tjetër rrezikum, dhe sa mungojnë normalisht njëhën atë rrezikum. Vetëm me shpeshtu në i bom, në i zonë tjetër, s'ka në vojë whatever. Si që në atë rrezikum? Ditë në atë rrezikum, këtë venë. Po livizin e ustërimi rujt, po të dhejtë asko. Po si sa shqetsu, se... Banorët kërkojnë nga institucionet përgjegjëse të marrin masat e nevojshme në mënyrë që të parandalohen aksidentet të cilat shpeshherë vijnë si pasojë mungesës së sinjalistikës. Vendosja e tabelave bumat mund avitën me i ulë shpejtësinë me eliminuar rreziqet që mund ndodhin. Në aksin e fshatit Hotiri është e nevojshme edhe monitorimi nga ana e policisë që të mos lejojnë automjetet si dhe motorcikletat të lëvizin me shpejtësi apo duke kryer parakalime të gabuara, pasi mund të kthehen në burim aksidentesh.